Investimet madhore të realizuara në vlorë vitet e fundit kanë rritur vlerën e pronave. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë Arben Breshani tha se qyteti Vlorës po kërkohet dhe se po shikohet si një vend atraktiv për të investuar e për të blerë një pronë. Breshani thotë se kërkesa dhe oferta janë në disbalans dhe kjo ka bërë që çmimet e apartamenteve të rritan. Investimet e shumta që janë bërë në qytet kanë bërë që qyteti jonë të jetë një qytet shumë i kërkuar, një qytet shumë atraktiv. Dhe kjo ka të bëjë që për herë të parë kërkesa dhe oferta kanë qenë në disbalans. Ka pasur shumë kërkesë dhe pak ofertë. Dhe kjo ka bërë që çmimet të rriten në qytetin e Vlorës dhe shpresojmë që të jetë ky trendi të mos rriten më, pasi vërtet janë në një rritje goxha të kënaqshme. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë në Vlorë Arben Breshani thotë se duhet të kemi një trend që banesa të mos rriten më. Megjithatë ai thotë se do të ketë një stopim të rritjes së çmimit, por jo një ulje, pasi sektori ndërtimit në të gjithë vendet e botës ka tendencë rritje. Po, pikërisht, prandaj them që të ketë një balans midis qytetarëve dhe biznesit. Ky të jetë trendi, të mos ketë më rritje. Unë shpresoj që do ketë një ndalim të rritjes, jo ulje, sepse sektori ndërtimit në çdo vend të botës është i tillë që ka tendencën e rritjes, por jo të uljes. Mund të ketë ndonjë ulje për shembull 2-3%, por jo më shumë. Por kush blen më shumë shtëpi në Vlorë? Sipas kryetarit të dhomës së tregtisë dhe industrisë Arben Breshani, janë emigrantët, ata që blejnë më tepër, por shto këtu edhe qytetarët e Kosovës dhe Maqedonisë, të cilët jetojnë jashtë vendit. Breshani thotë se blerës të apartamenteve në Vlorë janë edhe shumë shtetas të huaj, kryesisht italian dhe norvegjez. Sot më shumë blejnë banesa vlonjatët që janë emigrantë, blejnë qytetarët e Kosovës dhe të Maqedonisë që jetojnë jashtë Kosovës, si për shembull Zvicër, Gjermani dhe më gjërë, por ka dhe shumë të huaj si italian, norvegjez, që të cilët ka shumë kërkesa për të blerë apartamente në qytetin e Vlorës. Sektori ndërtimit vitet e fundit ka shënuar një hodh cilësor, e megjithatë çmimet janë rritur. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë thotë se gjithmonë çmimet e apartamenteve kanë tendencë rritje, por aktualisht kjo rritje do të ketë një stopim, por kurse si, jo një ulje të çmimeve.